gjithë portit Durrësit, në momentin që do relokohet, gjithë terreni parashikohen të ndërtohen rreth 14.000 njësi banimi. Së bashku me hotelet, krijohen edhe më tepër mundësi, sepse duhet ta themi, nuk është çudi që edhe pse këtu po prenotohen apartamente nga qytetar, këto apartamente nesër të vijnë në dispozicion të turistëve elitarë të cilët do vizitojnë Marinën e Durrësit apo dhe Durrësin edhe Shqipërinë. Faza e parë thash ka një periudhë kohore, por ama duhet të kuptojmë që master plani është dinamik. Dhe dinamika e master planit na çon ne që në bashkëpunim me Durrës Marina të vendosim se ku do të jenë hapat e tjerë zhvillimor përgjatë hapësirës portuale e cila sërish tham nuk është në dispozicion të terminaleve dhe kontratave ekzistuese nga porti i Durrësit. Nuk mund ta themi sot të gjë, por krejt natyrshëm, në momentin që do kemi zhvillime, fal mikrofonit tuaj do kemi mundësi t'i drejtohemi qytetarëve të Durrësit sërish besoj. A ka një afat konkret se kur mund të jetë finalizimi të gjithë masterplanit të projektit të marinës turistike? Folëm vetëm për fazën e parë që sjatë 5 deri në 7 vite, por realizimi të gjithë projektit. Ligji që kemi në fuqi, pra që miraton draft marrëveshjen që kemi firmosur më pas, parashikon një periudhë 5 deri 7 vjeçare për fazën e parë dhe 15 deri 20 vjeçare për të gjithë projektin. Pra maksimumi është 20 vjet. Megjithatë, un kam përshtypjen që me relokimin e shërbimeve tregtare në portin e ri në Porto Romano dhe krijimin e hapësirës për të vepruar, un kam përshtypjen që investitori do bëçmos si për interesin e tij, po ashtu edhe për interesin e qytetarëve shqiptar, sepse është ajo që tham në fillim fare, ka një interes të jashtëzakonshëm për sa herë që kemi një godinë që lançohet, si dhe për zhvillimin e projektit në tërësi. Unë jam i bindur që afate do të kapen për të mos thënë që do të jetë edhe më shpejt, gjithmonë në përputhje të plot me relokimin e veprimtarisë së portit tregtar në Porto Romano.